Shenjtori i ditës. Më 28 të këtij muaji festojmë kujtimin e ushënarit të Mojsin nga Etiopia në shekullin e 4-të, kujtimin e mbretit Ezekian nga mbretëria e Izraelit para Krishtit në vitet 716-689, kujtimin e profeteshës Ana, kujtimin e dëshmorve Diomidi dhe Lavrenti, kujtimin e 33 dëshmorve nga Irakli e Thrakës, kujtimin e jeru dëshmorit e Damon, kujtimin e dëshmorit Susana mbretëresha e Gjerogjis ose Iviris në shekullin e 5, kujtimin e ushënarit Sava Çudibërës nga Pskovi i Rusis në vitin 1495. Me ndërmjetimet e shenjtorëve të tu, o Krisht Perëndi, më shirona dhe shpëtona. Amin. Mojsi Etiopiani. Mojsi Etiopiani ishte sklav i zi i fuqishëm dhe i egër i një politikani, i cili e liroi për të mos u bezdisur më nga ai. Pas kësaj doli në shkretëtir si kryetar një bande grabitësish dhe bëri mjaft të këqija, por shumë shpejt u pendua. Ai u pagzua dhe asketizoi në Arabi, luftoi kundër zakoneve të tij të vjetra me kresh më të fortë e agripni. Virtyti i tij nxiti kurreshtjen e një prisi për të atakuar atë. Oshënari e takoj atë, por duke ushtiru si dikush tjetër, dhe e shau kaq shumë mësion sa që prijës i mërzitur mori rrugën e kthimit. Murgjirit u çuditën shumë që ekziston të njëri që shpifte për oshënarin, por nga karakteristikat e përshkrimit të prijësit, ata e kuptuan se ishte vetë Mojsiu që kishte shpifur për veten e ti. Kështu që prijësi i ku me një dobi shpirtërore. Njërë tjetër lidhi katër ajdu të cilët ishin munduar ta grabisnin dhe i soli për para jerondve. Hajdutët u penduan shumë dhe shumë shpejt u bën zënës të ushënarit. Gjithashtu Mojsiu fjeti në moshën 75 vjeçare duke lënë kështu 70 zënës, shumë prej të cilës ishin antar të bandës grabitqare. Dëgjuat shenjtori i ditës.